Zidez, është vërtet kjo apo janë koeficient që po flasin deklarata që vinë nga kuzhina dhe Beogradit. Është vërtet, jo marr aktike e veturave të shpejta, po dhe nuk rezikoj shumë. Nuk rezikon shumë? Jo. Për kështu që do të nuk dënohesh? Nuk dënoha. Ok, ky me këtë, ky bardhe më i mirë apo ky kuçi këtu? Në pjesën tjetër. Auditun pëlqej më shumë. Auditun pëlqej më shumë. Se Mercedesat, kështu që nëse kisha vendosur këtë pjesë, kanë kisha vendosur Audin. Edhe ngjyra po ka e mirë. Edhe këtë. Vetëm ta shoh pak çmimin. Është goxha goxha. Na më vjen këtu as deputet, vetëm se na vjen dikush i familjes, baba, vëlla, unë s'kam mundësi të vij. Tani. A ka mundësi baba vëlla me ta blerë? Po ka na sa mundësi. Respekt për vëllain dhe babën. Njëkohësisht. Reze, si po shkon puna si deputete e Kuvendit të Kosovës? Ky është mandati juaj i dytë. Po, kushtrim është mandati i dytë, më thaj mandatin e pare tini që ka qenë shkurt vetëm një vit, tash jam edhe kryetari i Komisionit për Integrimin Evropian, kem prit për këtë kryeministit pas që kam përkra 51 qytetarve, 51%, që kam e bua punë të mira, apo deri më sot nisë pushur ma zhë. Më thonë përveç ti investimi që kam bua qytetarët jo qeveria, deri më tash nisë kemi pas asë një investim tjetër. Tash kemi pa dhe kuvet fundit, dhe më thonë, po të rrekën edhe investimet nga ODA e firmave Gjermane, për shkak ekspansionu, dhe më thonë, s'ka bua asë një punë për 2 vite gjysë. Pjestar dhe eksponent të qeveris po thonë se qeveria më e mirë, s'ka skandale korruptive, s'ka skandale si që kanë ndodhur më herët, s'ka probleme. Tani, kush po e thotë vërtetën këtu? As pak nuk është e vërtet ato që me të pozita, sepse për herë pa kemi një super skandal të ambasadorit i cili na përfaqëson në Kroaci Martin Berishaj. Ka njëri dhe ka tërhek 1.4 milion euro në Kosovë që kusë të mirë me ta. Edhe ende se cili nga ekzekutivi bëhet avokati ti. Ma ndi kemi edhe Nagib Krasniqin, e cili tash është para përgjim, lidhje me të ndirat në kep, më thonë që ka këtë skandale ma të mdoja. O, nuk është vërte kjo... Skandale janë edhe të prokurimit, kur kemi gjithmonë të ndjera një kërë. Ase Martinit, ase Nagibit, është vërtetua. Nuk është vërtetua. Është proces, sot është vërtetua. Kam vërtetu shpejt. Një besoni që do vërtetua. Kene informatat se do këtë diçka këja, po... Po, kështërim vetë pak të 1.4 milion më të rrekme një bankës. Na me shku diçka pak më të rrekme një herë tirin, e këta e kanë bëllu, se jënë përzima aty krejt, sepse si shpo shihet, a i ka qenë financieri ma kryesori i levizës e të ndosja. Ju besoni për një gjep tjetë? Po besoj dhe këtë vjenë reni, Martin Berishës, këna përvesu Kosovën, dhe më tonë në për arinë në ndërkomtare, që ka kreti. Oke. Si është, ti është grua, ti është brenda Lidhës Demokratike të Kosovës, ti është deputete në...